me o Miri, ça do kapim më? Post Big Brotherin, ka hall mos kapi post Big Brotherin. Ah, të martën dhe të shtunën post Big Brotheri, ça do bëjmë, Miri? Atëherë unë kam më shumë se 2 muaj e kusur, 3 muaj që nuk jam shtrirë më te ky krevati. Dhe doja që të shtrija edhe një herë te krevati i cili ka filluar startin e këtij Big Brother. Ndoshta për fat. Ja kaq. Nejse, unë po dal te dera Vodafonit. Faleminderit. Krevatit i qofsha fal, ju pres në studio të dyve. Selin Miri ju pres në studio. Do vim, do vim. Ejani shpejt se mezi po durojmë të shpallim fituesin. Atëherë, Miri dhe Selin vijnë në studio, ne në këto momente nga studio mbyllim zyrtarisht televotimin.